shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në këtë puntat të dytë të rikthimit të ish konkurrentëve këtu në Përputhen. Do të jetë ajo javë që unë e thash në fakt, do të flasim gjithçka ka mbetur pezull nga i gjithë sezonin. Ndërkohë që jeshini vetë, studio është akoma më e mbushur sot. Dje kishim personazhe të tjerë, sot janë shtuar të tjerë, por ditë pas dite do të kemi sërish akoma më shumë ish konkurrent apo do të zëvendësohen konkurrentët këtu në studio. Ndërkohë që nga djemt na janë shtuar gjithë ata djem në fakt. Sot janë Andrea, Panajoti, Graciano, Almendi, Rinjani, Renato. Përshëndetje çuna. Më vjen mirë që ju shoh sërish në këtë studio. Edhe neve na vjen mirë që të shohim. Të shohim Arianin. Si të kthesh prapë këtu? Na kish marr malli. Dashuria e vjetër. Ndërkohë do të ndalem edhe tek ju, pak më tepër sepse jam kurioze të di se çfarë po ndodh me jetën tuaj tani pas Përputhen, po do kthehem edhe nga vajzat sepse sot kemi edhe anën e parë. Ana, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, Bora, të ngjatë jetë Arjan. Të ngjatë jetë, Ana. Përshëndetje gjithë. Pas kaq kohësh vjen sërish në këtë studio. Kur kam hyrë herën e parë, ti me sinqert nuk kam pas emocione. Sot jam e mbytur. Tu në fakt po më thonin edhe vajzat e tjera dje në hyrjen e tyre. Ka shumë emocione. Është një rikthim. Po. Edhe mos pas kam pas emocione. Është e vërtet, Bora, sepse unë për veten time kalova 3 muaj këtu dhe tashti që u riktheva nuk e prisja, por janë akoma ato emocionet e fillimit. Parat që janë emocione pozitive dhe shumë të bukura. Më vjen mirë për këtë. Ndërkohë Ana, unë në fakt jam shumë kurioze edhe të shohim klipin tënd të hyrjes, atë të fillimit fare. Por vetëm pas pak. Përshëndetje Arjan Konomi. Përshëndetje Bora dhe më vjen mirë që janë rikthyer këtu. Është me të vërtetë një emocion ndryshe dhe ju kuptoj dhe juve, sepse dhe për mua, ndoshta dhe për ty Bora, është sigur jemi në ato takimet e maturës që bëhen pas sa kohësh dhe përkujtohet ajo nostalgjia e dikurshme. A ju duket edhe kështu si një takim? Po, zysha dhe studentët bashkë me shoqesh. Okej, mirë. Jo, mua më duket me shokë me shoqë, jo me nxënës. Mirë, në rregull. Do të kthehem sërish tek Ana, tek hyrja jote Ana, që për hir të vërtetës ka bërë shumë zhurmë atëherë. Të gjithë kujtojmë atë kërkimin tënd. Kështu që ta shohim edhe një herë. Vjen në studio Ana. Është full option për sa i përket fiziku. Mirë se erdhe Ana. Mirë se ju gjeta. Ana, më thuaj pak pikën tënde më të fortë. Besoj që është diçka që duket. Paraqitja. Je një vajzë që ke biznesin tënd. Gatuan, vajzë e bukur me të gjitha të mira. Çfarë bën në një emision si ky për të gjetur një të dashur? Mund të njoh dikë që nuk e njoh jashtë. Se djem do të pëlqejnë ty më shumë se vajzat e tjera. Meshkujt kanë nevojë për pak adrenalin. Unë jam e paparashikueshme. Mendon tani kush e vete në fillimet e tua? Dgjoj, të njëjtën gjë do të bëja edhe nëse do të përsëritej gjëja, thjesht pa shumë gabime që kam bërë në vazhdimësi të rrugtimit. Po kur hyre në fillim fare në këtë program, si e përfytyroje eksperiencën tënde këtu? Si doje ti që të përfundonte? Si doja unë, ashtu siç është qëllimi, përputhja. E mërzitur që nuk arritej një përputhje këtu? Jo, e mërzitur. Nuk mund të them që jam e mërzitur, por s'ka qenë e shkruar, çfarë të bëj? Do doja ta kisha një përputhje, por s'u realizua. Po nga ana tjetër, kisha menduar që ky program ndoshta në një farë forme do të ndryshonte jetën, do të merrje kaq shumë famë, njerëzit do të njihnin të gjithë. Ishte një gjë që ditën e parë që u startoi si program, dihej që feedbacku do ishte ky. Të paktën unë e mora me mend. U duk. Shkundi. Ndërkohë që projekti yt i fundit është një këngë. Po dëgjojmë shpesh në fakt që konkurrentët përputhen kur përfundojnë eksperiencën këtu, gjëja e parë që tentojnë të bëjnë është kënga. Pse erdhe pikërisht në këtë moment me një këngë? Kisha qef, doja t'i japja ca përgjigje, edhe unë nuk jam këngëtare, dihet, edhe nuk pretendoj që njerëzit më thonë, "Ua, sa bukur ke kënduar," se por që e provova, eksperimentova. Në fakt për të treguar realist, ka patur dhe shumë kritika për këngën tënde. Si ke pritur këto kritika? Është një problem i vogël që ka ndodhur për shkak të disa neglizhencave ndoshta nga ana e kompanisë që unë bashkëpunoj, që kënga nuk është hedh finale, por është hedh demo në YouTube.
Por që gjithsesi, nuk është e vrava. Dhe nuk ishte mënyrë për ta reguluar. Do të rihidhet, jo, sepse u kuptua shumë vonë dhe ishte nonsens. Kështu që mlefi njerëzve ishte zbrazur. Okay, nga ana tjetër pastaj të themi që kur kaloni në përputhje një rrugtim goxhati gjatë mësoheni edhe me këto komentet negative. Jo, un jam bër shkëmb. Që ditën e parë në përputhje, kupton, nuk është që ka ndonjë diferencë tani. Rrugtimi i anës ka qenë dhe shumë i veçantë, Bora, dhe në një farë mënyrë kujton ato librat për fëmijë me aventura, me vuajtje, ku diun, ta se më vjen mend Tom Sawyer. Edhe pse pa kohë Arjan ka qenë kalvari gjatë. David Copperfield e shumë kalamaq të tjerë, apo nuk e di s'po më vjen i vajs tani nga këto romanet. Dhe ka qenë me vërtet një aventurë që ka pasur shumë të papritura dhe nga cilat i ke dalë më e fort jam i sigurt. Po, normal, çdo gjë negative, të paktën un kam mësuar që më bën më të fortë. Është ajo që kam thënë dhe në fillim kur jam prezantuar, çka nuk të vret të bërë më të fort. Okej, okay, mirë. Para Rinjan, është momenti ti thua të gjitha. Më kam munguar batutat e tua, Rinjan, s'pari. Unika bora thjesht për disa çështje personale dhe këto më morën shumë kohë. Kupton? Dhe u largova. Me jetën time po ndodhin gjëra shumë të bukura, si në anën personale dhe nga ana e zemrës. Themi që jam shumë i lumtur për momentin. Kam filluar një histori dhe është një ruse tjetër apo? Jo, nuk ka lidhje. Është shqiptare. Nuk jam nga ato që them në të kaluar. Jo, po ruse nuk ishin e vjend, kështu që dhe si u njohët njerë, se jam shumë kurioze, a bërim një qikë punë fama që kishte fituar në këtë program që të bënd të lidesh e pastaj me këtë pajtë që tuaj që e do shumë sot? U njohëm në mënyrë shumë naturale, kupton pati një eksplozim, një eksplozione, kupton shikimesh, normal ka të bëjë dhe në rrallë para dhe aspekti fizik, bukuria, gjërat, edhe mua më pëlqej, unë i pëlqej asaj, kafja e dytë, kafja e tretë dhe si po do raport dhe u përfunda deri kur apo rrimë më shumë. Se erdhi Riniani mendova mos ka dal të kërkoj Ana Kaurin, po jo, ka ishte. Ah, jo. Nuk është kështu. Nuk e di. Çuna mua nuk më kërkoj në momentin që duaj. Do të thonë diçka, jeni single apo jeni në një lidhje tani? Vazhdojmë një jetë normale, po punojmë shumë me projektet për të ardhmen. Jemi aktualisht, unë jam single. E jam duke marrë aktualisht me disa biznese, plus edhe që po diplomohem. Kam edhe një dy projekte muzikore, një ndër to mund tjetë dhe me Andrean. Andrean. Edhe ku këngër. Të da mbysim me industrinë muzikore. Kam 8 vite që vetëm shkruaj tekste dhe s'kam bërë asgjë. Po bravo, ti takon. Ne jemi të vjetër, po. S'nala radhë në shokët. Suksese. Ajde dhe një bashkëpunim tjetër. Suksese, vetëm. Po ndërkohë, Andrea, në lidhje apo single? Single jam edhe unë, nuk kam kohë për momentin. Profesor, Albedi ka merak. Se merak, Arjan? Të vërtet. E dija që ti me vërtet kërkoj një lidhje dhe besoje të krijoj një lidhje dhe doja që ta kishe gjetur edhe ja. Po besoj se gjithë tu kemi ardhur për i lidhje. Jo, ti akoma dhe më tepër. Jo, nuk jemi këtu, tani jashtë, që farë jo, më vjen mirë për të parje. Po e marë si kompliment sepse të regon vërtetësin. Po, edhe seriositeti. Që e vlerësoj këtë pjesë. Por për momentin vazhdoj akoma single. Dhe ti ora, dhe ti. Mund ka von, mund ka von lavën që do i plasi fishek zarrat për këtë. Po, na ta ndihmoj me veten. Për 2021-shin patjetër. Mirë, ju lutem ndihmë që të marrë edhe përgjigjet e të tjerëve, Graciano. Un po merr me disa projekte të mia dhe sen se kam në plan ndonjëherë. Mirë, okay, se më duhet të ndalem në një moment tjetër në fakt që duhet patjetër ta diskutojmë. Më prek edhe pak dje në diskutime këtu brenda në studio, por sot do t'i japim kohën e nevojshme. Do të ndalem tek Fationi dhe tek Ana. Në fakt kjo historia juaj mbeti si pezull. Patët një takim të parë i cili nuk shkoi shumë mirë. Pastaj një rikthim mes njëri tjetrit, filluan të ishin takimet shumë të bukura, më pas Fationi u tërhoq nga programi. Por nga ana tjetër, Ana është shprehur se nëse Fationi nuk do të kishte ikur nga programi, ndoshta kjo marrëdhënia juaj do të kishte patur një mundësi dhe ndoshta do të ishte rritur si marrëdhënia. Gjërat asnjëherë nuk i dieshin, po përderisa ishte pëlqimi i dyanshëm, edhe mund të funksiononte, edhe nuk mund të funksiononte, ishte mbeti për të parë. Pak dje në fakt u përmend edhe në studio, jo po nuk më ka marrë në telefon, jo po humbi, jo po kështu po ashtu, kështu që tani do ju japim të gjithë kohën e nevojshme në një përballje mes ju të dyve që të na tregoni gjithçka
çfarë keni për të kanë njëri tjetrit, okay? Mirë, përpara se të bëret vendi gati për ju të dy, për këtë përballje unë do t'ju jap disa informacione për brendin tim. Butiku online më i sigurt që ofron një gamë të gjerë modelesh rroba banjosh të gjitha llojave, e cila mban ekskluzivitetin e vetëm për Shqipërinë brendin tim. Kur flet për brendin Timo, pa diskutim që flet për cilësinë, korrekcionin dhe transparencën e tyre deri në detajin më të vogël. Ajo çka i bën unik është fakti që çdo rroba banjo reklamohet veshur nga modele shqiptare me foto dhe video reale. Kështu edhe ju krijoni ide tuaja fikse për modelin tuaj më të përshtatshëm për veten tuaj. Mbi 500 modele rroba banjosh të ndryshme reklamohen çdo ditë në faqen e brendin Timo për çdo grup mosh, për fëmijë, për vajza apo gra. Përveç rroba banjove, ju do të gjeni edhe aksesorë të ndryshëm për pushimet tuaja verore. Kujdesen të sjellin cilësinë premium tek ju në mënyrë që të mbeteni përherë të kënaqur dhe të jeni përherë klientë tek brand. Ajo që dua të theksoj është korrekcia e tyre në këtim përgjigje në çdo mesazhi tuaj në kohë reale. Dhe në fakt nuk ka se si mos të krijosh përshtypje të mira për brendin tim. Cilësi, korrekci dhe shpejtësi, të gjitha vetëm tek butiku online më i sigurt, brendin tim. Mund të porosisni nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia dhe porosia juaj vjen në kohë reale në adresën tuaj. Shko tani dhe bëu pjesë edhe ti e familjes së madhe Brand. Nëse thua Brand Intimo, ke sjell pushimet, verën dhe plazhin. Mirë, gjithë vëmendja tani do të jetë tek Ana dhe Fationi, por përpara se ata të nisin diskutimet mes tyre, do të kujtojmë edhe një herë të gjitha momentet e tyre këtu në program. I ndjekim. Çfarë do bëhet për një mashkull? Do shoh një herë çfarë do bëj ai për mua. Çfarë qen ti për mua? Dhe dinamik. Programin tim e filloi me ty. Unë jam unë, nuk ka tjerë. Jam mishi, mbaron. A është kjo program që thumë? Ti këto më the mua, më the që do vaj. Nuk po më vjen të ta puthja, më vjen të ta kafshoja. Si po njerëzit e lumtur? Nuk po thje. Sa i disponushëm qëmë? Në se t'je shumë, po së t'i kësheva në. Nuk ka arritur as kush të më godasin në zemë. Ma më dukë si zemë rëjime. Ta shof, a të më tonë apo jo? Të ovoj njërë, a e dhe do të zemë në kime apo jo? Qana, po bënë shumë stërvite për të në të zemë dhe besu se për e arrimi. Unë zemë nuk vritan, tani për tani, më vonë nuk e ditë. Kjo do havet në momentin që ne vërtet mund të lini diçka mes nesh. Ose do ta them të thyes ose do ta hapim atë. Do të kemi shumë të tjerë. Ti a ke siguri të mua? Si di? Si më mund? Si di? A do më ofrosh të siguri? Po jam. E na kishe marrë malli për të parë këtu. Emocionuese vërtet. E, ta filloja unë tani? Sepse unë isha ai që disi të lash në balt, më thonjë za. I ka në momentin jo të dur për ne të dy. Por që ndoshta erdhi momenti për mua të ikja në atë lloj mënyre. Pse do thosh ti? Erdhi një diçka që unë nuk po përballoja dot më. I bia, o do merra një shkop, ti bia kush fliste keq na koka se nuk duroja dot më. Duke parë që kushdo që vinte i ri këtu, vinte për të mësulmuar mua për të marrë vëmendje. Dhe unë realisht nuk po e përballoja dot më emocionalisht të gjë. Dhe preferova më mirë mos jem pjesë e studios, e skenës, dhe dola jashtë. Dhe realisht kërkoj ndjesë minimalisht, nuk të çova asnjë mesazh as të kërkoja ndjesë ty në rast të parë. Për sa i përket pasaj pjesës që unë nuk kontaktova më me ty, ishte sepse ne këtu kemi pas një rregull. Që në fillim kemi ardhur për të përputhur brenda emisionit. Pash, që ti fillove, më kupton, po dile me meshkujt të tjerë, ishe e lumtur disi, ashtu duke që do me thëmë po e gjithë disi vetën, dhe realisht aty u troj që afare, thash, dhe vetë vazhde jetën e vetë. Dhe kjo ishte mënyra që unë u largova totalisht ndajteje në emisioni po e po. Nuk e di pse të mbeti shefi dhe ku të mbeti ty konkretisht, ose nëse të kam vetë. Ma nuk është se më kam mbetur shefi. Të kuptova shumë mirë, se dhe unë isha pjesë e programit atërë dhe shifja shumë mirë që ti kishe shumë presion. Okej, okay, ishte zgjedhja e duhur për ty që të largoheshe, por besoj që një sqarim duhej bërë. Por derisa ti kishe takime të vazhdueshme dhe thjesht një shpjegim as një gjë tjetër.
Por gjithsesi, ishte dhe presioni në momentin, më falë që ndërpres, ishte presioni në momentin sepse ti ke dalë vetëm misionin dhe ke vënë re çfarë bumi të vjen, më kupton? Nuk të vetëm mendja, po ke aq vrull sa nuk di çfarë të bësh më para, më kupton? Presioni gjithë pse ikë çfarë bëre, shumë gjëra të tjera, më kupton? Dhe realisht e mendova më të drejtë të dilja dhe mos tjepja më shkas që ne bashkë mund të kishim diçka, pse ishe në një mision, dhe unë nuk e pash në aty të them drejten, kur isha brënda, sepse unë po t'isha në vëndin tënë, nuk po t'para gjykoje, unë jam Fationi Tijana, unë për shumë, nëse do kisha diçka që realisht do dilja me ty, do isha me ty, mund të dilja mbrapa te, të nesme nëse të pas nesme, dhe shikoje që nuk kisha kimime në një naqunat, do kisha dalë, t'isha në vënd tanës, e pash që ti pate, filove, më kupton të dilje dhe disi, mund të kishe emocione dhe realisht mund të kishe një përputhje në dikën atë djem që ishin këto brenda. Ti në këtë rrugëtim, se e pam dhe di e klipin tënd, ke ardhur vetëm. Ashtu kam ardhur dhe unë vetëm. O pra, se e filluam vetëm të dilnim bashk, po pra, se filluam të dilnim bashk, mund të dilnim po ose jo çift. Por ti u largove, po pra, ti u largove pa dhënë asnjë sqarim, që do të thotë, edhe nga unë absolutisht nuk do kishte mos kokçarje fare për këtë pjesë. Pasi ti nuk u tregove aq korrekt sa duhej, s'kam se tregohem unë. Okej. Okay. Shikoj ti e di si e vazhdon, çdo gjë rrjedh. Koha shumë e shajnë. Nuk e diskutoj këtë, më kupton? Nuk e diskutoj këtë. Po ideja ishte që nuk ishte çështje shenje, por si erdhi mua betet ti e di shumë mirë pse ndodhi jo, gjitha kjo. Nuk, kupton, nuk është se unë ndola falanës ose doja ta nxjera keq ty, absolutisht jo tani po kur nuk e mendoj këtë dyshim këtë pjesë. Por thjesht duhet të bëj një sqarim. Kaq. Nuk doja më shumë të fryja, se si ta them. Kupton, nuk doja më shumë që. Po ti nuk do bëj sqarim për të tjerët, ti do bëj sqarim për mua. Po pra, nuk doja të gacmoja sepse unë të pash javën e parë. Si jemi tani, të dy të ulur përballë njëri tjetrit, në një moment para se të largohesh, mund të thoshe që dua një takim 4 minuta, dhe këto fjalë që po mi thua tani, mund të më kishe thënë më kohë. Unë nuk e planifikova daljen. Nuk ishte pse të na lidhte në një program që jemi ftuar, jemi të ftuar të gjithë edhe unë nuk e planifikova daljen time. Ti e di që çdo gjë këtu erdhi vup vrrullshëm, më kupton? Si të thoja? E di që gjithmonë të gjërat të vin vrrullshëm. Si të thoja tani, të lutet prit vini një herë, prita rikthej edhe një herë këtë mos të zihemi të sqarojmë anën, kur unë isha shumë mirë e bukur me ty dhe ishte vetëm një vajzë që unë kisha deklaruar që unë me tjera nuk dila, vetëm po të vinë në një tjetër që realisht mund të më pëlqente. Aty ishte vetëm ti. E kam thënë aty, më kupton? E vetëm vajzë që më pëlqen që është brenda është Ana. Nuk dal me asnjë tjetër për sa i përket gocat që ishin te kaça, pesha, nuk e mbaj mend sa ishin fiks. Qëse normalisht unë nuk mund të thoja aty të deklaroj që nuk do të dalim bashkë, sepse unë isha për ty aty brenda. Jo, thjesht një sqarim që unë nuk po e përballoj dot të presionin që kam momentalisht dhe më duhet të largohem. Asnjë gjë tjetër. Nuk mund të vijë. Jo, mos më sforco. Nuk e kisha ndarë, dhe ti e di kur e ndaj unë e ndaj, nuk ka shanse të më kthej diçka njëri mbrapa. E ndava dhe pse e bëra publikisht në Instagram, e bëra qëllimisht që unë e holla dhe mos ti kthesha më mbrapa, se unë mos ta hidhja. Shumë nga ju duke filluar ty produksionet gjithë mund ma mbushin mendin që unë mund të kthesha prapë, më kupton? Sidomos ti të paktën mund të ma kthej mendin që unë do vija prapë në emision. Dhe unë e bëra qëllimisht se unë kam diçka. Po e thash kështu, nuk e, domethënë, mund të ndikoj super keq për mua, mund të prishin shumë punë, po e thash fjalën nuk e kthej më mbrapsht. Dhe unë e holla qëllimisht në Instagram dhe biles ma holli të shtëpis, ma holli motra, sepse dihesh që unë po nuk ta kisha hedhur atë në Instagram, unë mund të isha prapë këtu brenda. Dhe e holla për këtë shkak, që unë mos të kisha më shanse ti mbaja fjalën që ta çoja deri në fund. Kjo ishte e gjitha. Dhe me ty thash, nuk gjeta shkas në aty që të sqaroja. Në moment në fillim nuk e mendova fare sepse kisha presionet e mia psikologjike, jo njerëzit, publiku, pse dole, pse s'dole, ke parasysh vetë, nuk kupton ajo buma e madhe. Dhe në moment parë që ditën e parë që po e ndiqja ti po shikoje, më kupton, mirë që nuk u diskutua shumë pak, por që e parë që ti mund të kishe kimi me një mashkull tjetër dhe e lash u trojsha, më kupton, e lash vetë në hije. Jo sepse nuk u tregova i shkat ose nuk doja të sqaroj aty. Thjesht e lash në hijes e pash se ti mund të kishe kimi jo, me bëre shumë mirë se njoja jon filloi në emision dhe nuk ishte më kuptim nëse ti do më shkruaje mua në privat. Kuptim do kishte nëse ti do kishe bërë diçka. Ta them pa të keq, domethënë nëse unë jo, shikoja që ti. Kuptim do kishte nëse ti do sqarosh këtu. Ku si filluam njojen? Do sqarosh këtu. Do ndaloj diku. Kur i thoja çunave, unë nuk doja t'i ofendoja, që i thoja zero nuk kam konkurrencë, sepse për mua zero ishte në kuptimin që unë kisha marrë për gocat. Dhe ju, po ti shkuet gjithë çunat e tjerë që ishin aty zero, sepse ti kishe një simpati për një mashkull tjetër, realisht unë do isha rikthyer me ty dhe do isha këngulur që ti të dilje jashtë, që të vazhdoj aty. Domethënë, në anë private me ty, në anë produksionit, e kupton? Po kur e pash që për ty realisht kishte diçka, thash,
të ri që vatjon se nuk është për ty, do me thënë, ajo është te i mision, do vazhdo jetën e saj, ti vazhdo jetën tënde dhe jeni në regullë, më kupton dhe mbajta po të njëti respekt. Kjo ishe gjitha, më kupton. Gjithashtu. Edhe unë kam thënë që në fillim që në yrjen time që unë jam shumë selektive dhe i shof shumë detajet e kë njërzit, sidomos të kë njëriu që unë dalë. Dhe ai veprim realisht nuk më ka pëlqyer fare. Dhe kjo ishte gjithçka që ne nuk kemi pasur kontakt. Absolutisht, po, unë të kuptoj, po thjesht ajo ishte... Ishte çështja, më kupton, këtë mendova... Gjëja që ne na ndau, komplet. Këtë mendova gjën më të dur, por ne të dy. Që shiko mba distancën, shiko ku do vej. E pash, dhe kur dole... A, isha në prav. Fa? Isha në prav. Ne nuk kërse kishim një mardëndje dhe ti tani për më provoj mua. Ku do vej Ana? Jo. E kisha situatën në tërsi. Mirë, do të vazhdojmë diskutimin tuaj edhe në pjesën tjetër të programit, vetëm pas pak, sepse shumë pikpyetje lindën edhe nga ky diskutim mes ju të dyve. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas do të kthehemi sërish me Anën e të Fationit, por përpara se të kalojmë publicitet do t'ju jap edhe disa informacione për Kodramol. Ju tashmë e dini se Kodramol mund ta blini direkt në farmaci dhe pas një recetë. Kodramol është analgjezik dhe antipiretik kundër dhimbjes të kokës, dhëmbjes, dhimbjes muskulare, asaj menstruale dhe ul temperaturën e lartë. Duhet të dini se jo vetëm të heq dhimbjen shumë shpejt, por nuk të jep as shqetësime në stomak, në sajtë të kripës e argininës dhe nuk rrit tensionin arterial. Në çdo rast, në çdo kohë gjithmonë me vete. Qliron nga dhimbja me Kodramol, formulë inovative në formën e kripës e argininës që përshpejton përthitjen në mukozën gastrike. Përdorimi një pustin çdo tetor, slogani që e shoqëron qliron nga dhimbja. Kalojmë në publicitet.